Çoj bamba vi? Asa. Si ka përcjeve me mësimin be? Se di. Detyrat a i bojnë e shpizë, a jo? Nuk e loje. Gjyrimi është klasa e parë, edhe pse në këtë mosh është i detyruar që të ndahet nga familja që të qëndroj 5 ditë javës në konviktin e shkollës filore në Qashk. Shkolla filore është vetëm 5 kilometra larg shtëpisë, por autobuzi nuk vjen për t'i marrë nxënësit e fshatit Busilc të komunës së Qashkës. Arsyeja është rruga e paasfaltuar prej 1.5 kilometrave. Sevedena Arifi, banor i fshatit Busilc, thot se fëmijët qajnë kur i dërgojnë në konvikte me qenë se nuk njohin mirë gjuhën maqedonase në të cilën vjojnë mësimin. Edhe ata në shkollë fillore që janë rrinë në komunë Qashkë atje, që se betë rrugës kur kush nuk i bën. A 10 fëmijë, 11 janë, që në matë që edhe ky dazor, ky djali i vogël, kam edhe 2 tjerë, një pa i kam. Edhe ata. A po rrinë fëmija, të njëri nuk do menet atje, të të vogli janë, shmunën menet. Pa shka di ky, a shka di ky fëmijë kur e mërë 6 vjetë të qonë shkollë, dhe i thushtë tu rri, morë të rrinë. Qështë ja boja? Pa mërzitën e qojnë, e kejta i bojnë, kejta i bojnë. Fëmijë, që unë kure kam qu djali një ka pas kësë pesë ka qonë, pa qante, zrinte me Maqedonë. Qas gjotë dinte, as kur gjotë dinte. 5 ditë e javës fshati mbetet i zbrazur, nuk ka fëmijë që luaj në për rrugët me gurë të fshatit. Alo? Serveti ka dy djemë të ti në konvikt, Lirimin klasa e parë dhe Altinin klasa e tretë. Komunikimi vetëm gjatë javës është përmes Viberit. Normal që ndjejnë mungesën e prindërve, po edhe na prindrit nuk jemi rahat, se duhet 5 dita që të kalojnë fëmija. Kontaktojnë për telefon? Kontaktojnë po në përmjet telefoni, në përmjet videokjamatave, me Viber o me WhatsApp, që ashtu i kontaktojnë. Se jo, duhet me shku personale që me i po, me pas në i problem të vogël, me u zgjedhë, që ato jo. Televizioni 21 kërkoj përgjigje nga komuna e Qashkës. Thonë se deri në vitin 2019 është paraparë që të asfaltohet rruga dhe fëmijët të udhëtojnë çdo ditë për në shkollë nga fshati. Këta nxënës janë akomoduar në konviktin me qëllim që të mund të ndjekin mësimin në mënyrë të pandërprerë, sepse deri në vendbanimet prej të cilave vijnë këta fëmijë, rrugët janë të asfaltuara dhe nuk janë në gjendje të mirë. Kjo është arsyeja që në furnizimin publik për transport të nxënësve nuk është paraqitur asnjë transportues për të transportuar nxënësit nga vendbanimet e lartë përmendura. Në konviktin në komunën e Qashkës, i cili është pjesë e shkollës fillore Todor Janef, janë akomoduar gjithse 11 nxënës, nga klasa e parë deri në klasën e 9, edhe atë nga fshati Busilc janë 10 nxënës, dhe nga fshati Novosel një nxënës. Ky hall i këtyre banorëve është prej 11 vjetësh. A mbërzitja nuk? Mbërzit mi. Ha. Ha, unë trovë, mbërzit mi. Okej, babi, haj për të mirë të përshëndeti. Pa, pa. Pa, pa.